Shikues të nderuar, jemi këtu me një qytetar i cili ka mjaft eksperiencë në jetën e tij, si në luftat e mëparshme dhe tani këtë të fundit. Zotri, dëshëm ta marrim mendimin tuaj rreth luftrave, dallimin e luftrave të mëparshme dhe këtë të fundit. Si për shembull, ju e dini që institucionet nuk po funksionojnë mirë, nuk përkujdesen për luftëtarët e lirisë, janë në kushte shtete të vështira, dëshëm të dim dallimet mes luftrave. Tash, thëmë të drejten, po të fatin e keq, që ishe pjestar edhe i luftës të maheshme të Katratenishës, ku ishte një ushtri e përzime, dhe ne u futëm të me një besim dhe me një shprej, si them kështu, se ne do të fitojmë të gjitha drejtat tona, të bëjmë shtetin tonë. Po, kur ke një ushtri të përzime, logjikisht është që edhe fitore do të kishtë përzime dhe liria do të jetë përzime, kështu që e përzime në shkoj dire në fund. Nuk patëm ushtri të pastër dhe ne u mashtrum, ne u tradhtum në luftën që i bam. Po, dashti Zoti, që të prejtë edhe luftën e fundit, ku për fat të mirë, ushtria mos ishte e përzime, ishte krejt e pastër, shqiptar, cilët dije se për çka luftonin, për vendin e vetë. Ta shkejmë edhe politikaj tanë shqiptarë dhe nuk diune edhe qka duhet me bë tjetër për me arrit qëllimin me cilin edhe atëherë kemi hynë në luftë në Katërtenishën për me pas një shtetë tonë, një shtetë të pamvarën. E ta shka duhet të bëjmë për përmirësimin e kushteve të, në përgjithësi të qytetarëve dhe për plotësimin e aspiratave të popullit tonë? Tash nuk duhet të bëjmë kur gjë më tepër se të bashkohen luftëtarët, politikanët, shkencëtarët dhe gjithë masat popullore rreth një qëllimi. E ai qëllimi i shajt dihet është pavarësia. Ju faleminderit. Mënderes qofshit.